Bashkia Durrësi shfrytëzoi pikën e sezonit turistik për të promovuar produktet karakteristike të këtij qyteti në panajirin Taverna e Adriatikut. Përgjatë shëditores Taulantia u vendosën stendat e bizneseve të ndryshme ku ekspozuan punime artizanale, lloje të ndryshme verash e gatimet tradicionale të Durrësit. Mendojmë që është një aktivitet mjaft i rëndësishëm të fushën e turizmit, i cili është sektori kryesor i ekonomisë lokale aktualisht. Ne synojmë normalisht të takthejmë në një traditë lokale të këtij aktiviteti, i cili mjaft mirë ekspozon produktet tipike të zonës, produktet lokale, po flasim për ushqime, për pije. Pjesë e këtij panajiri është edhe shkolla profesionale Hysen Çela, e cila ju vjen në ndihmë bizneseve të Durrësit me punonjës të kualifikuar. Me gatime tradicionale të gatuara nga nxënësit tanë, të gjithë të marrë pjesë, normalisht janë pak nga të gjitha traditat shqiptare, sepse shkolla jonë promovon të gjitha traditat shqiptare të gatimit, dhe jemi sot këtu për të treguar dhe për të degustuar, pse jo në momentin kur të vi momenti i degustimit. Ky është viti i dytë që Bashkia e Durrësit zhvillon panajirin Taverna Adriatikut. E synimi është që ky aktivitet organizohet çdo vit për të promovuar biznesin dhe turizmin në Durrës.